Më që bë. Ne kemi që qanë fëmija, a? Se lujti, se lujti majmun. Laert, lutem, hajde. Unë po e bëj, po e bëj. Po e bëj nga këtu. Prit, prit një sekundë. A, duhet jetë fëmija në krevat? Jo, fëmija që nga dhoma tjetër. Jo, jo, aty ku je, po pra. të bëjmë një dialog paraprak që dhe... Ma bë kështu dhe unë filloj fëmijën. Hajde, hajde. Po, po, po. Oh, ç'u këputa sot gjithë ditën. Më se më shit, qa bome. A, çunin sa po e vura në gjumë. Mirë, shpjetë. Dhe tani të flëm pak. Të flëm apo të flëm apo Lum jam për ty, po si Jam e duhesh, lodhur. shpirt. Je e lodhur, në fakt s'jam e lodhur, po. Me që je lodhur të vendos fëmijën në gjumë. Ua, sa mirë që është. Se më Është gjumë, është çuni në gjumë. Pra, Bëre më bëre. Ama ku Po, kështu e pas të më shumë. Ka diçka, ka dhimbje barku. Ço tani, ço ndroje pak. Ço ndroje. Lëviz, hajde, hajde, lëviz. Ama. Ose kam gjithë ditën. Po don gjia i më shpirt, o shpirt don gjia i. Jo, i Qa ti dhash, i fusëm? dhash, shko, shko të ndroje. Po, Mos- zemra ime. Mos do të ndroj panolinat? Po, jo më shpirt se Po sa të janë ndrove, mos do ndrova. ndroj panolinat. Panolina sa Hajde, janë hajde, ndrova, po ço, jepi ço, gji, o zemra don gjia i. Ço, ço, Don gji, po them. ço. Don gji, ço. Ço, ço. A e mon men që më ke pas thonë diku? Mirë, ja prit. A e mon men që më ke pas thonë, vetëm du ideal, du ideal, se do e ruj si sytë e Po, bërë. po e kemi, Po ço pra, e kemi ço, të dy. ço. Po e kemi bërë të dy Ço, tani ço, ço, i çunin. raftë e mia, ço. A, nuk është normale, e kemi rritur, Jo, e kemi shumë bërë të normale, po dy të ço, dy. pra, po vetë ke dhënë. Edhe ti. Vetë ke edhe dhënë, ti du duhet vetëm të ideal. kujdesesh për fëmijën, jo Po, vetëm unë kujdesem se unë jam Jo ndryshova vetëm unë. panalinat, i Ja, ndryshova. qanë ndërkohë. Po, unë i ndryshova panolinat gjitha, i kam dhënë me hangër. Po sot Ti ti nuk që e po ke bën prekur don me gji dorë djali. çunin, nuk e ke prekur me dorë Po çunin don sot gji gjithë djali dita. më i zemër, se Po është sa ora po i 12 e tha? natës. Shko jepi, nuk i ke dhënë mjaftueshëm. Jepi. Erdi. Egli e kam me Ti burrin do që të kishe kërket. bërë një skemë aty. O Egli bëhe me lodhë.